A keni dëgjuar këtë javë të dashur qytetar shqiptar në një pyetje drejtuar aktorëve të tjerë politik nëse janë pro listave të hapura apo kundër listave të hapura? Nëse janë për votimin elektronik apo kundër votimit elektronik? Nëse janë për Shqipëria një zonë elektorale apo jo për barazinë e votës? Apo nëse janë për votën e diasporës apo jo? Jo, ky debat nuk ka ndodhur këtë javë. Dhe të thuash që ky debat nuk ka ndodhur gjithë këtë javë është një koincidencë, është tepër e bukur për ta besuar. Debati është zhvendosur pothuajse përdhunshëm në lloj-lloj temash tjera, se s'dua ti të përdor gjuhën nënçmuese as paragjykuese, por jo në thelbin e interesit shqiptarëve. Arsyeja është fare thjesht. Ka një komplot. Ka një komplot duke nisur nga Edi Rama dhe Partia Socialiste. Dhe të tjerë me cilët bëjnë sikur shahen ditën, por natën bëjnë pazaret, që mos ta keni listën e hapur. Që kandidatët për deputet të vazhdojnë të emërojnë kryetarët e partive. Dhe të jenë sipas emërimit nga ta që të prodhohet parlamenti i ardhshëm. Që të vazhdojnë të jenë produkt i kryetarëve të partive dhe jo produkt i votës së lirë qytetarëve.